Të nderuar shikues, mirëmbrëma, jemi bashkë në ditarin e Kosovës për sot, ku me mua Rosalba Bejdo ndër të tjera do të ndiqni. Dinari po blen tryezën e bisedimeve në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbisë, me ndërmjetësinë e Lajçak. Ky është shqetësimi çdo dite që kalon para datës 27 i opinionit politik dhe shoqëror në Prishtinë. BE bëhet edhe më e ashpër nga dita në ditë në adresë të Kosovës, ndërsa Vjosa Osmani është e mendimit se çështja e monedhës serbe mund të zgjidhet fare mirë për pak orë në Prishtinë. Përveç se një mjet në përhapjen e demagogjisë ruse dhe përçarjen e opinionit, duket se feja po përdoret nga Rusia edhe për bashkimin e territoreve slave në rajonin e Ballkanit. Sipas ekspertit austriak Dietmar Pichler, ortodoksia po bëhet si lokomotive narrativës së Moskës për të krijuar një unitet me këtë ngjyrë fetare. Mbrojtja më e mirë është sulmi, këtë po bën kryeministri Kurti, teksa debati është acaruar në kulm prej ndërkombëtarve për veprimet e qeverisë sipas tyre jo të drejta. Na ishte masat se Kosova e ka kaluar me koha të fast, thot Kurti me ambasadorët e Quintit, ndërsa kërkon antarësimin e vendit në Këshillin e Europës. Ndalemi më gjërësisht tek zhvillimet e ditës. Nuk mund të ecim dot vetëm, na duhen aleatët. Kështu shpreh presidentja Vjosa Osmani, e cila përmendi sfidat e mëdha të sigurisë dhe ambicet e Serbisë për të gllabëruar territor. Osmani përsëriti thirrjen për të bashkëpunuar me aleatët për dinarin. Çështja e dinarit serb në Kosovë mund të zgjidhet brenda vendit dhe nuk ishte përse të shkaktonte përplasje mes Prishtinës dhe aleatëve të saj. Kështu shpreh presidentja Vjosa Osmani, e cila u bëri thirrje institucioneve në Kosovë të punojnë për zgjidhjen e çështjes bazuar në ligjet në vend, por edhe me mbështetjen e aleatëve. Kjo çështje mund të zgjidhet këtu në Kosovë. Në fakt nuk është dashur të bëhet çështje fare. Nuk është dashur të krijohet si kështu përplasje me aleatët tonë fare. Dhe unë jam e bindur që në qoftë se ka vullnet, me një takim i cili mund të zgjat disa orë, mund të ulen të gjitha institucionet relevante, ato që do ta zbatojnë në praktik këtë rregullore të BÇK-s dhe të dalin me hapa konkret, duke u bazu në ligjet që ekzistojnë në Republikën e Kosovës, dhe ta marrim edhe përkrahjen e aleatëve për zbatimin e saj. Duke e përmendur sfidat e mëdha të sigurisë me të cilat përballet vendi, me Serbinë që siç tha synon çdo ditë të gllabërojë tokën e Kosovës, Osmani theksoi se Kosova nuk mund të ecë vetme përpara. Në kufi e kemi një shtet që çdo ditë synon agresionin ndaj Kosovës, që çdo ditë synon gllabrimin e territorit tonë, që çdo ditë synon edhe sot 25 vite pas lufte, vrasjen e qytetarëve tanë, siç e pam edhe me vrasjen e heroit të shtetit tonë Afrim Bunjaku. Në këto sfida neve na duhen aleatët tonë, neve na duhen partnerët tonë, pra jo vetëm si shenjë falënderimi për atë që e kanë bërë në të kaluarën, por edhe si vizion për atë se çfarë na duhet në të ardhmen. Kosova nuk mundet të ecë përpara vet. Në fakt asnjë shtet në botë nuk mundet të ecë përpara vet. Osmani deklaroi gjithashtu se pas zgjedhjeve në Bashkimin Evropian, meqenëse do të ketë një ndërmjetësues të ri që do të marrë përsipër dialogun Kosov-Serbi. Prandaj sipas saj, këta muaj deri në zgjedhje janë vendimtar për procesin. Bashkimi Evropian këmbgul që çështja e dinarit të zgjidhet në tryezën e dialogut. Megjithatë, zëdhënësi Peter Stano nuk dha detaje mbi takimin e planifikuar për në 27 shkurt në Bruxelles, duke sugjeruar se ka paqërtësi në mbajtjen e tij. Pavarësisht refuzimit të qeverisë në Kosovë për të përfshirë dinarin në tryezën e bisedimeve në Bruxelles, Bashkimi Evropian këmbgul që çështja të zgjidhet në dialog. E megjithatë, zëdhënësi Peter Stano deklaroi se ende nuk e kanë të qartë nëse takimi i thirrur nga Brukseli më datë 27 shkurt do të mbahet, teksa zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka deklaruar më herët se nuk do të marrë pjesë. Kemi përmbush obligim. I kemi dorëzuar ftesë partnerëve për të marrë me çështjet e caktuara. Ne i shpjeguam këtë gjërësisht edhe më herët. Tani shpresojmë që të dyja palët të dakordsohen për takim dhe të zgjidhim çështjen, e cila u shkaktua nga një vendim shumë fatkeq dhe i pa konsultuar nga njëra palë e që preku palën tjetër. Ne nuk kemi komentues, por lehtësues, dhe bëjmë përpjekje të ndihmojmë palët që të gjejnë zgjidhje. Megjithatë, Stano gjatë konferences për shtyp nuk dha detaje të tjera lidhur me takimin, duke theksuar se do t'i kthehen praktikës së drejtanishme që të mos flasin publikisht mbi logjistikën e përgatitjeve të takimeve në nivel të grupeve të punës. Duke ju përgjigjur pyetjes se çfarë pasojash mund të ketë për Kosovën nëse nuk merr pjesë në takimin në Bruxelles, të cilin e ka thirrur i dërguari posaçëm evropian për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak, Stano tha se nuk mund të spekulojmë se çfarë do të ndodhë nëse do të ndodhë
duke shtuar se ftesat për palët janë dërguar dhe BE-ja vetëm bën përpjekje për gjetjen e një zgjidhjeje. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, shoqëruar nga zëvendës kryeministri Besnik Bislimi dhe zëvendës ministri i punëve të jashtme dhe diasporës Kreshnik Ahmeti, zhvilloi një takim me ambasadorët e shteteve të Kuintit dhe shefin e zyrës së BE-s në Kosovë. Siç u bë ditur në një njoftim, qëllimi i takimit ishte informimi dhe koordinimi për temat aktuale. Kurti u tha ambasadorëve se presin avancim në procesin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, sidomosdoshmëri për forcimin e mëtejshëm të drejtësisë dhe sundimit të ligjit. Kryeministri theksoi po ashtu nevojën që BE të heqë sa më shpejt masat ndëshkuese ndaj vendit, pasi siç tha arsyet e vendosjes së tyre nuk janë më të vlefshme që prej shtatorit të kaluar ku qeveria nisi procedurat për mbajtjen e zgjedhjeve në veri. Analistët në Kosovë mendojnë se kriza e dinarit është e panevojshme, ndërsa e cilësojnë të gabuar qëndrimin për ta çuar çështjen në Bruksel. Osmani sipas tyre po reagon e nxitur nga ndërkombëtarët që kërkojnë zgjatje në 6 muaj të planit për tranzicionin e zbatimit të rregullores. Presioni ndërkombëtarëve lidhur me çështjen e dinarit po vjen duke u rritur, edhe pas vendimit të Bankës Qendrore për një plan 3 mujor tranzicioni, dhe takimet janë zhvendosur nga qeveria tek presidenti Osmani. Kursin e ndërkombëtarëve analisti Arben Fetoshi e sheh si të qëllimshëm. Në një prononcim për ADN, ai e sheh këtë si një krizë të panevojshme, ndërsa kërkon që të ketë sinkronizim të politikës me aleatët për t'i bërë presion Serbisë të përmbushë detyrimet e veta. Ajo që e karakterizon aktualitetin tonë politik ditëve të fundit, na bën të konkludojmë që bëhet fjalë për një temë të panevojshme, për një krizë të panevojshme. Besoj që ajo që i duhet Kosovës është sinkronizimi i të gjitha veprimeve politike me partnerët tonë strategjik në krye me SBA-t, me qëllim që të detyrohet sa më shpejt Serbia të lëvizë në përmbushje të obligimeve të saj në drejtim të njohjes Kosovës, me qëllim që të jepet shans normalizimit sa më të shpejt raporteve mes dy vendeve. Si pasi situate në gjan krizës që prodhoi çështje targave, dhe qeveria nuk duhet të lejojë që dinari të bëhet pjesë e bisedimeve në Bruksel. Kurse sa i përket qëndrimit të presidentes Osmani, që çështja mund të zgjidhet brenda një dite në Prishtinë, analisti Fetoshi thekson se kjo nuk kupton kërkesën e partnerëve të SBA-s dhe BE-s, që kjo të marrë vendim për shtyrjet e zbatimit të rregullore së Bankës Qendrore të Kosovës deri në 6 muaj. Do të bëhet pjesë e dialogut të Brukselit, edhe pse kjo është pasoi e papranueshme, sepse është çështje krejtësisht e brendshme e Republikës Kosovës, dhe në analogji me rastin e targave më duket që kemi vepruar njësoj. Mirë po, deklarata që ka dhënë presidentja, mendoj që mund shkojnë në drejtim të një vendimi të ri të pezullimit të zbatimit rregullores për një periudhë 6 mujore. Rregulloria e re e Bankës Qendrore të Kosovës, që lejon euron si valutë të vetme në Kosovë për kryen e pagesave me para të gatshme, hyri në fuqi më një shkurt. Do të kalojmë në një temë tjetër, ndikimi rus është i dukshëm në vendet e Ballkanit Perëndimor. Kështu mendon studiuesi austriak Dietmar Pichler, i cili thotë se Rusia po tenton të nxisë narrativ kundër Perëndimit në rajon. Qëllimi i saj është të promovojë një unitet slav në vendet ku dominon Kisha Ortodokse. Dezinformatat ruse kanë arritur të ndikojnë në Ballkanin Perëndimor, ndërsa ato synojnë të destabilizojnë rajonin. Studiuesi austriak Dietmar Pichler deklaroi për ADN se Shqipëria dhe Kosova janë më pak të prekura, por në të dy shtetet shqiptare synohet që të nxitet një narrativ kundër Perëndimit. Nëse vendi juaj ka qenë pjesë e ish Jugosllavisë, është në ndikimin e Kishës Ortodokse Serbe, që është shumë e afërt me ideologjinë ruse. Atëherë ndikimi është shumë i dukshëm. Ndërsa në rastin e Kosovës dhe Shqipërisë, ndikimi është më i ulët dhe tentohet që të prish miqësinë me Perëndimin, duke krijuar konfuzion dhe në nivel shtetëror. Austriaku thotë se Rusia përmes dezinformatave ka dy qëllime në Ballkanin Perëndimor.
Mendoj se Rusia synon të arrijë dy qëllime. E para që të krijojë një lloj aleance me të gjitha vendet ku dominon kisha ortodokse, duke dashur që të promovojë një unitet slav dhe të çojë përpara idetë tyre panslave, që njohin nga historia, ndërsa e dyta dëshiron të krijojë destabilitet. Madje ka që mbështesin tezat se kërkon një luftë për të tërhequr vëmendjen nga Ukraina, që është pak kontradiktore nga idetë e para për të qenë forcë dominuese, por në vende të cilat kanë orientim të qartë, synon që të shkaktojnë sa më shumë dëme. Operimi i mediave ruse në Serbi, sipas Fischler, është një kërcënim për paqen në rajon pasi ato japin një realitet krejt tjetër të situatës në botë, ndërsa tentojnë të bindin audiencën se çdo gjë që thotë e vepron Perëndimi është gabim. Ushtarët amerikan janë stërvitur në mes të flagëve përpara mbërritjes në Kosovë për misionin paqëruajtës. Quhet trajnim kundër fobisë ndaj zjarrit, jo më kot quhet kështu, shkruan misioni amerikan i NATO-s në rrjetin social X. Postimi është shoqëruar me këto imazhe ku duken ushtarët në një tokë të kapluar nga flakët. Stërvitja organizohet nga aleatët në NATO dhe partnerët përpara dërgimit të tyre në Kosovë, shkruan më tej misioni amerikan. Gjithashtu nënvizon se misioni paqëruajtës i NATO-s në Kosovë, KFOR, po ndihmon për të mbajtur një mjedis të qetë dhe të sigurt për të gjithë njerëzit dhe komunitetet në Kosovë. Alianca e fuqishme ushtarake ka shtuar prezencën në Kosovë pas sulmit në Banjs nga disa paramilitar serb, ndërsa via kuftare me Serbinë monitorohet vazhdimisht nga KFOR-i për të shmangur një përsëritje të rastit. Mes paralajmërimeve të vazhdueshme të kohëve të fundit për sulme të reja në Verisja i Banjskës, armatosjes së pandashme të Serbisë dhe ambicieve dashakeqe të Rusisë në rajon, vëmendja është thyer e gjitha nga siguria. Prishtina duket se është mobilizuar për t'ju përgjigjur sfidave të kohës duke përmirësuar kapacitetet ushtarake, e madje duke ideuar atë që ministri i mbrojtjes Ejup Maqedon si e quajti koncept i ri mbrojtjes gjithpërfshirëse. Për të diskutuar këtë çështje do të lidhemi me ekspertin e sigurisë në Kosovë, zotin Nureddin Ibishi. Zoti Ibishi, ju përshëndes dhe ju falenderoj që jeni me ne sot. Përshëndetje, merci. Ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonsi në një prononcim për ditarin e Kosovës ditën e njëjtë foli për një koncept të ri të mbrojtjes gjithpërfshirëse, siç e cilësoi. Ai tha se të gjithë qytetarët do të angazhohen për sigurinë, çka nënkupton se nëse do të jetë e nevojshme, të gjithë do të jenë ushtar, apo jo? Si e zbërtheni ju këtë koncept dhe si mendoni që do të pritet në Kosovë? Po ishte kjo ide edhe në fushën në anëpërshatësën pra zgjedhore kryeministrit në të tashëm zotit Kurti, që do të fillon për të kthejnë sem sistemin e detyrueshëm ushtarak, por fillimisht në formë të vullnetarëve. Mi po tash së fundi, pra del ministri i mbrojtjes me një koncept të ri, pra të gjithpërfshirjes të rrive në stërvitje të ushtarake, edhe për emergjenca që në kupton të gjithë ushtar apo të gjithë të nëmbrojtje, për shkak të rreziqe dhe kërstimeve të reja, pra globale, them ashtu për shkak luftës në vetë në Ukrainë, por edhe kërstimeve të vazhdueshme dhe tensioneve që Serbia po incit në raport me Kosovën. Kjo nga se ajo ka koncentruar diku 3 brigada në afërsi të vis kufitare, diku 300-500 metra me sistem raketor, artilleri edhe të tjera, por edhe në pjesët, kjo nuk kupton pjesën them juglindor, apo 3 komunat që janë 2 komunat me shumicë shqiptare, por dikur edhe treta me Medvezhja, Bujanovci dhe Preshevë, edhe atje bën presion në popullatën pasi që gjithë kjo nga kesë në kuptim të një them militarizimit të zonës, në kuptim edhe presion të pra popullatës apo komunitetit shqiptar atje, edhe normal stërvitjeve të paramilitarve që fillon nga Sjenica, pazari i ri Rashka, edhe tash së fundi ishte edhe një diklindja e komandantit Famkeq, apse thosh komandant po oligark i Vučićit serb, dikur në kryetari listës serbska, tani më i kërkuar nga drejtësia kosovare për shkak të që ka udhëhequr grupin terrorist më 24 shtator në Banjsk. Pra Milan Radojičićit. Zoti Ibish, ju e përmendët pak, ka festuar ditëlindjen zoti Radojičić që ditën e sotme ka pasur foto të tij me fishek zjarr. A nuk duket një absurditet ndërkohë që ndaj tij është lëshuar një urdhër arrest nga Interpol? Po gjithsesi, ai mundohet ta mbajë temat
njet atë kërkesën e vushiqit edhe ekstremistëve sërb që kinëse po mbështesin Kosovën, gjithësisht komunitetin sërb Kosovë në mes listës sërbska, edhe që do të përdorin edhe sistemin e luftës hibride me mundësi të aplikimeve, sigurisht e rasti 24 shtatorit, edhe gjithandej pra e kanë këtë si një figurë simbolike pra Radojçiçin, por ka të tjerë që një formë kanë bashkangjit paramilitarë dhe bëjnë stërvitje të vazhdueshme në disa poligone që janë edhe të në Sjenicë, edhe në pra në Rashk, po edhe në pazarin e ri, edhe në ambiente private që këtë ishte festimi i ditëlindjes së tij. Ai ka paralajmëruar që shëra se prap do të kthehet, mirë po mendoj që është një ëndër e tij ka se ka përjetuar një debakël në tentativën e tij në 24 shtatorit kur i la shok bashkëftarët e vet vrarët pjagosur, edhe vet iku, nuk i mjaftoi vetëm pazari i ri që ishte në kufi me Kosovën, por iku në Beograd, ndërsa ata të tjerët u kuruan në spitalin e qytetit të pazarit të ri. Ndërsa në ndërkohë tentativat për eventuale për infiltrim të grupeve të tilla po janë akoma prezente me kërcënime të vazhdueshme, edhe normal kjo kanë nxitur edhe faktorin ndërkombëtar që si KFOR-in duke shtuar kapacitetet e veta, ka trefishuar prezencën në katër komunat veri, ka trefishuar kontrollin edhe ashtu poros të kufirit me Serbinë, gjithashtu duke sjell edhe kontingjente të reja, gjithsesi efektiva, po nikosisht edhe armacion dhe pajisje të rënda për çdo eventualitet, por edhe rreziqet dhe kërcënimet që po vijnë nga Rusia për aspektet geostrategjike të saj për të nxitur një konflikt të ri në Ballkan që realisht është një mundësi anivatore të rrjetë të krizës, veçanërisht në Bosnjë-Hercegovinë, gjithsesi në Republika Srpska, Kosovë, ndoshta edhe ma pak në Malë të Zi, nga se atje është them, ata në kuadër të NATO-s, por në kuadër të qeverisë të Malë të Zi janë edhe pra një parti dikur proruse, pra Frontin Demokratik, pra i transformon diçka tjetër, mi po vazhdon të jetë ajo tendenca që në mes kishës ortodokse që sërbe që në shku një marveshje dëmshme shumë për shtetësinë e Malë të Zi, pra ishë kriministja bazisht në shkrujti para se të shkarkohet një marveshje që është në dëm të vetë etnisë malazgjese, që edhe është në favor të sërbe, edhe në aspektin edhe të mundësisë autocefalitetit të kishë ortodokse malazgjase, që me këtë aja merë një kahje tjetër edhe bëhet si kishë ortodokse sërbe pa mundësi që ketë një mbetësi. Pra gjithë kjo pra është tendenca e vazhdueshme e krimit të tensioneve, edhe Vučić është ai që i prin gjithë kësaj, pra është sikur aleat i Putinit, nikosirës edhe Dodiku ekstremisti që është presidenti etnitetit të Republika Srpska, me tendencë që të shkputet nga në Federata e Bosnjë-Hercegovinës. Zoti Bishi, ju e përmendët ndikimi i Rusisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor, po bëhet gjithmonë e më shqetësues. E kemi parë të lakohet një shqetësim i tillë edhe në samitin e zhvilluar dje për dezinformimin, por edhe në raporte të ndryshme gjatë kësaj kohe. Janë përmendur OJF-t dhe organizatat bamirëse fetare, të cilat kanë një rol në Kosovë për përhapjen e ndikimit rus. Si përkthehet kjo në realitetin e Kosovës? Po kishë ortodokse ruse, pra ajo vazhdon të jetë zhdojre dominante edhe në Balkan, për mes kishë ortodokse sërbe që reprezentë edhe në Republikën e Sërbis, pra gjithashtu në Republika Sërbës në Bosnjë-Hercegovinë, por një kosishtë pas marveshtë në shkruar nga ishë kriministja Abazovic, a i jep një mbetësi edhe në Malë të Zi, edhe ka ndikim jo vetëm në aspektin e konfesionit dhe si shfes, por implikon edhe çështjet edhe pra politike, gjithsesi edhe ushtarake, nga se vetë kishë ortodokse
ruse, po edhe e serbe është krah me zohet me pushtetin, edhe mundësia të indoktrinimit në aspektin e pra botës serbe si ata e shuin, të krijohet hegemoni serbe të shpërndarjes, por zohet me ndikimin rus, edhe kisha ortodokse serbe i prin, zohet shtytur nga kisha ortodokse ruse, që është një formë në varësi, por që është një e veçantë që gjithë kjo lidhet në një rajon mjaft dhe tem fragil që mund të ketë edhe shpërthime edhe në baza etnike, sigur që është e lufta e shpërbërjes e Jugoslavisë, përveç aspekteve të nacionalista apo hegemoniste ka pasë aspekte fetare, nga se ata çdo herë para fillimit, para zhvillimit do një beteje, zohere ishin atë përkrahur nga klerikët pra ortodoks serbë. Zoti Bishi, edhe pse situata në veri aktualisht mbetet e qetë, shefi e Uleksit tha për dy CNN se situata mund të përshkallëzoj. Gjithashtu, presidentja Osmani dhe kryeministri Kurti paralajmërojnë vazhdimisht se Serbia po përgatit plane të tjera dashakeqe. Nga ana tjetër, Beogradi, siç e përmendët edhe ju pak më herët, vijon garën armatosjes me ndihmën e Rusisë dhe para pak ditësh tha se ushtria e fortë i duhet edhe për të mbrojtur serbët në veri. A mendoni se aktualisht ka kërcënim real për përshkallëzim? Po, mendoj që në aspektin e një invadimi, them klasik apo konvencional në sulmit në Kosovë, nuk do të ketë, nga se ata e dinë deri ku është kufiri pra me Kosovën, edhe kush e mbron, pra e mbron në Kfori, sipas rezolutës 244 rezolutës, po nikosisht e mbështetur nga NATO edhe partnerët tonë strategjik. Por ata do të mundohen me duke bërë them presion gjithsesi të një prezencë në kufirin pra me Kosovën, por edhe duke bërë presion edhe në komunitetin shqiptar në këto tri komuna të nxisin reakcione me qëllim që të krijojnë benefite për vete, edhe kjo po vazhdon por në vazhdimsi. Përveç kësaj, edhe njësit paramilitare vazhdon të trajnohen si të llojit radhësisit në poligonet ushtarake në afërsit kufirit, edhe kjo është një rrezik potencial më tepër një lufte hibride, pra infiltrimit të këtyre grupeve terroriste edhe diverzante, se sa një invadim konvencional, po klasik ushtarak që nuk besoj që përmendoj, nuk e blersoj që mund të ndodhë, nga se ata e din fushin edhe të këforit e të NATO-s edhe gjithë kësaj përforcimeve. Mendoj që në tarë më ndohet shumë më përqëndruar leadershipi ynë që të ketë një bashkëpunim, një bashkëveprim me prezencën pra ndërkombëtare edhe ushtarake, por edhe policore, gjithë dim që këtu e kemë këforin, por në si ushtarak që e ka është përgjegjës për rrujtjen e të tërsisë territoriale, suverenitetit të Kosovës, por e kemi edhe e Uleksin. Nëse mirët në shkallëzim të reagimit, njësi specialit të Kosovës kanë dhe tyrën e partë të reagimit, e Uleksi ka të dytën, nërsa prakfori e ka të tretën. Mi po flasëm vetëm një situata kur është them, në tentativ për diçka për ndryshim. Nëse eventualisht Serbia tenton një vendim në apo sulmin e kufirit të Kosovës, atëherë me siguri kjo raport ndryshon, nga se kori ka kapacitetet të duhura të ballafaqohet gjithsesi të kundërvet të mbrojë tërsinë territoriale suverenitetin. Ndërsa forcat armatosura FSK-ja vazhdojnë të jenë në fazën e ngritjes kapacitetit të tranzicionit dhe vjeçarë që përfundon vitin në fazën e dytë tani, pra përfundon vitin 2018, ata kanë mandatin e tyre si forcë armatosurë vendit të reagojnë konform zërën bashkëpunim me këforin, pra edhe NATO-n. Zoti Bishi, ju falenderoj që ishit me ne sot dhe ndatë opinionin tua, ishte kënaqësi. Respekt me mira. Të dashur teleshikues, ishte gjithçka kishin përgatitur për sot, do të ritakohemi javën e ardhshme me ditëlarin e Kosovës bashkë natën e mirë.